Më ka ardhur në studio mikja dhe kolegja Mira Kazhani, shumë faleminderit që je këtu. Mirë se të gjeta, nuk e di, mu duk mua, po sikur e theme një theks blonjat, Mira Kazhani. Jo, unë jam toska, dhe mund ta kemë edhe. Mua fillimisht më ka ngatruar më shumë me labirin, më thonin që ti je nga Vlora, fillimisht. Edhe mua më ngatrojnë dhe habitem se unë nga Veriu, po nuk e di pse. Se ti shifton? Përgjithsisht më merrni nga Prometi o nga Vlora. Ndoshta nga që nuk jam shumë e gjatë. Si shpjegohet? Jo, më jo, edhe në të folur, matianët përgjithsi. Kanë një të folme që i afrohet shumë standardit, sforcohen apo është mënyrë natyrale kjo punë? Jo, nuk besoj që sforcohen. Prindrit e mi kanë filluar të flasin pak në dialekt me moshën tani, e çuditshme, po kthehen tek fëmijëria e tyre. Por duke qenë se në atë kohë qytetet kanë qenë shumë të përziera dhe në pallatin tim zorshë gjeje një matian. Ka qenë e mirë e asaj kohë, vetëm një nga të paktat gjëra të mira. Mua më pëlqen kjo përzierja. Njerëzit, globalizimi më pëlqen, nuk jam kundër. Ja, ti na hava bisedë tjetër, do të bëndë rekord. Jo, nuk do ndryshojmë. Që merr zgjidhje nga pyetjet që unë kam bërë për ty? Sa bukur i pas ke bërë. Unë kam një çop një asistente. Që ajo vajza mirë që më priti mua e gjithë edukat. Po, ajo është e përsosur. Është e çuditshme. Thuaj po deshe që nuk ka një sinergji dhe telepati. Hajde fol po deshe. Ti nuk beson në këtë? Të pëlqen më shumë kënga me çifteli, ajo polifonike apo asnjëra? Po ju beton që nuk e dia. Po si se zona besoi njëri. E dia unë që do kisha këtë pyetje. Jo, pra jo, kujtuisht, unë nuk më kam bërë shpjegim. Interesante. E, po unë më duket e dash përgjigjen. Kënga me çifteli më emocionon më shumë, sepse më çon në prejardje, edhe është gjithmonë sa më shumë kalojnë vitet, më shumë bëhet nostalgjik njeriu, jo se unë jam vajzëre, po kënga me çifteli më jep një emocion tjetër. Më pëlqen shumë polifonikja, nuk mund të them, ka ca tekste dhe aty gjeja të ironinë e vërtet të jugut, e të labëris, është e bukur shumë. Por në përgjithsi, unë them, rëndësi katë në pëlqej muzika. Mjera ishë nuk do muzikë, muzika është e bukur. Ti me këngë në çifteli, je rritur me shumë? Jo. Në aty që të... Jo, me këngët e pare Shivi Simakut jam rritur unë. Edhe Anita Bitrin, edhe me këngët e Dajës Tim, Hysni Miloshi. Për të nëse unë këte nga veriu, në faktë unë kam shkuar në shpi Kosovarës, dhe në shpi Kosovarës po thua që në gjitha kam gjithu një çifteli, po kam shkuar edhe në vitet 95-96, atëherë gjithë fotografinë e Rugovës, me dy gjera gjithë, në çiftelinë dhe fotografinë e Rugovës. Nësa këte nga veriu jonë, nuk ka qenë traditë në përshpia, jo? Ja, do më përqenë të madje tishtë se traditë e bukur është njerëzit duhet kënë simbolet na evidentojnë. Nga simbolet të shkryuar bota dhe janë do me thënë se unë i dua shumë simbolet. Po jo, nuk e jo në qytetin tim. Të butë shumë matianët, jo, shumë të qetë. Po ti për Toskët, që me ndonë? Për ne Toskët, që me ndonë? Po qëfarë, si mund më ndosh për ju, diçka në mblersu se... Ju jeni rilinda si të vërtet. Jemi përgjigje politikisht korrekt. Ju jeni rilinda si të vërtet. Shumë të mirë. Atëra, kujt pronari të medjave në Shqipëri do t'ja lihet qelshin e shtëpi? Kjo është pyetja ime që ja kam bërë Muçit. Kemi vendosur t'i bëjmë para këto pyetje që si dim, po surprizë. Se them mirë, thua edhe njerë, kujt pronari medjash do t'ja lihet qelshin e shtëpi? Do t'ja lihet qelshin e shtëpi së tënde. Da jenë t'i kujtoj që kam pas Koqo Kogdhimën, i pari. Pas taj kam punuar me Marcel Skëndon. Pas taj kam punuar në Top Channel, me Dritan Hoxhën. Pas taj kam punuar me Aleksandr Frangajn, kam punuar me Yllin Droqin, kam punuar me... Jo, qelësin e shpis, unë ja u lë, pa problem, se nuk mund bëjnë në i dëmë, Por me këta pronarë, ndoshta ose me një pjesë të tyre, dhe doja të ndërtoja në i gjë me ata, në i biznes, në i... Sepse më duke në... Pyetja është pak simbolika, është kuj do t'i besoje ti sekretet e tua? Ose cili nga këta meriton të ketë dhe besimin e publikut? Mes em, ma këtu më nga tërë me publikun, sepse në fakt ata që më kanë gjallur besim mua, ndoshta publikut nuk i kanë gjallur besim.
Unë nuk e di çfarë mendon publiku për Koçë Rogdhimën, po unë kam pasur marrëdhënien timen, e kam pasur shumë të mirë dhe Koçë ose mund të besoj çdo gjë edhe sot në marrëdhënien time personale. Turi, këtë duhet bëjnë gazetarët dhe analistët. Të mos i thonë publikut gjërat që ata mendojnë se i pëlqen publikut. Ta ndihmojnë publikun t'i thonë të vërtetat e tyre. Ne bëjmë është shumë e rëndësishme kjo, sepse njerëzit mira apo keq na besojnë. Kohë të fundit kam kuptuar që nuk u besojnë më analistëve në fakt edhe e di që më vjen mirë shumë. Kam sa të zgjuar që janë o Zot. Në fakt do të thosë provojë lloj krenësie, kështu mazokiste. Shumë, më bëjnë krenare. Ëh. Dizo, Marcel Skëndon dhe Veçoja kanë pasur një periudhë të shkurtër punë me ata. Unë nuk se jam marrë me këta. Se kam takuar asnjëherë, po kam qenë kurioze kur në jetën time. Është një zotërinë e rëndësishme në qytet, e rëndësishme. Një nga pak zotërinë të qytetit që unë kam njohur si zotëri. Pastaj këta pronarët e tjerë, Franga, Ndroqi edhe me radhë janë të viteve të mëvonshme dhe janë pronarë të vitit 2021, janë ndryshe, janë të lidhur shumë me biznesin edhe me paranë edhe kanë ndërtuar edhe gjëra të rëndësishme të mëdha, ndërsa atëherë ishin gjëra të vogla. E që në marrëdhënie ndryshme. Kështu që urdhëro. Shkojmë te pyetja tjetër. Se pronarët flenë gjumë top. Si janë si puna jo. Pronarët flenë gjumë asnjëherë. Se di jo. Se di a shojë në ndra, pa për të tjetër flenë. Unë arrova të përmend edhe pronarin e televizionit MCN. Unë e kam mikë, faktë. Po kujtoje pra se? Endrin Meksi. Po jo, e kam mikë edhe ndryshon nga mardhënja që kam pas me tjerë. Mardhënja me Endrin, mardhënja edhe shumë. Në këtë rast, Endri ta ka besuar të Chelsea. Bo, beso se po. Pse humbi Lulzim Basha? Nuk e doj këtë pyte? Jo, me duha të një se... Jam përgjigjur të gjithë përveç Bashës. Po, humbi se nuk e bën dot atë punë. Dhe më saktë se pse humb Lulzim Basha do ishte pyetja. Më saktë, pse humb, se ka humbur disa herë. Thjesht nuk bën. Edhe nuk bësh kryeministër se të vjen radha. Dhe nuk rëzohet nga qytetarët një pushtet në tokë, nëse nuk ka një version më të mirë pushtetim ata. Një nga arsyet ka zënë që mua më pëlqeu që ndodhi kështu si ndodhi, është fakti që njerëzve ju hoq iluzioni se të vjen radha. Jo, nuk të vjen radha. Me fjalë, ky ishte një nga leksionet. Jo, nuk të vjen radha. Jo. Edhe diçka tjetër dua ta shtoj se e kam menduar edhe ndodh në herën transmetime haron gjëra të rëndësishme. Është për mua shembulli klasik që nuk asgjë e mëruar, asgjë e dhuruar nuk funksionon. Nuk duhet të ketë garë, duhet të rikthehet gara në partitë tona, po kudo duhet të ketë garë, edhe ajo meritokracia që ne flasim, çdo gjë që të vjen kështu lokum nuk ecën përpara, duhet të lodhesh për gjërat. Vetëm njerëzit që lodhen ja dalin. Mund ta bëjnë gabim, nuk ka rëndësi, po më pëlqejnë njerëzit që lodhen dhe i fitojnë gjërat me djers. Por nuk edhe me pak zemër të mirën, se kishte edhe shumë urrejtje kjo fushatë dhe mund të them që më shumë se sa programet që nuk i pam shumë të fliteshin, domethënë gjëra të përgjithshme, por jo programe mirëfilltasi, njerëzit u bezdisën nga gjua urrejtjes, edhe i ndëshkuan, edhe spikerët e urrejtjes, edhe analistët, edhe gazetarët, edhe shoqëria civile, çdo kush që e teproi edhe e kaloi cakun, unë besoj që shqiptarët na kanë dhënë një mesazh, kjo e kam pëlqyer shumë këtë dhe kam përshtypjen që duhet të jemi në një val. Shqiptarët na dhanë një mesazh shumë të madh, ata janë për para nesh që mendojmë që sikur po i pararendim dhe po i japim ide dhe i japim analiza, janë shumë normale, kanë treguar një qetësi dhe një maturi që më kanë befasuar, më ngjanin të gjithë me celibashin. Me qetësinë e celibashit, e. Po, celibashit mund të qohet një nga njerëzit dhe sukseshëm këtyre zgjedhje, sepse duket që ka menaxhuar mirë. Nëse do t'i vija dikujt një notë 10, do ishte ai. Aha, e ishtë nga skrapari. Është nga skrapari? Nuk e dije, është nga skrapari. Shumë mirë, skrapari, unë kam shoqen angush nga skrapari. Të zgjuar, të mirë. Nga skrapari është dhe lirë me ta. Po kjo dije, të dinë gjithë. Po mirë, e dinë të gjithë. Gjithë, për të mbyllur diskutimin me Lulzim Basha, nuk të erdhi keq fare për Lulzim Basha që humbi? Unë e është e çuditshme, mua më vjen shumë keq për humsit. Më vjen shumë keq për humsit, por nuk ndoshta do më vinte keq, po sikur të kisha parë ai vetë personalisht si individu tentoi të paktën zyra e këshilltarëve të tij tentoi të bënte diçka.
Po ishte shumë vonë, nuk bëhen gjërat brenda një muaji. Shiko, nuk është koha për të ardhur keq apo për të mos ardhur keq. Në këtë rast, flitet Shqipëria është ardhmja jonë, kështu që për momentin s'është për të ajo punë. Çfarë do mendonte të Milan Kundera, po të shkonte me pushime në jug të Shqipërisë? Pse Milan Kundera? Mora një shkrimtar që unë e pëlqej dhe që nuk i ka qef intervistat, ka një 30 vjet që telefonin e hap vetëm gruaja e tij. Unë Milan Kundera si kam lexuar Letësia e papërballueshme e Qanit edhe i kam lexuar një libër me tregime që nuk është përkthyer në shqip, e kam lexuar në gjuhën huaj. Me dhe bëm pjesë e shkrimtarë që më pëlqenë. Është lërë, duhet i lezosh dhe Shakan? Se kam lezur, okej. Okay. Lezore dhe Shakan. Nësa për jugun e Shqipërisë, kam për shqypin që... Se hol-hol, mendimin tënë po kërkojë, eh? Gjo, aty që ka bërë natyra, aty është e paqërtushme, me fjallë... Edhe nga një shkrimtar... Absolutisht. Shumë i mirë dhe i huaj, sepse do thoja për një shkrimtar tonin, po. Pastaj aty ku ka vënë dorë njeriu, sidomos kohët e fundit, sepse këto entitetet urbane që janë të vjetra, Dhërmiu, këto e kanë të pamjen e fshatit, fshatra karakteristik që kanë bukurinë e tyre, por që kanë një kishë, në stilin e fshatrave, le të themi, opton kudo në botë. Edhe mbëlqejnë, po këto 30 vjet e fundit dora njeriu ka bërë ca dëm aty, e kupton edhe atë bukurinë edhe ka shëmtuar çik. Megjithëse ajo është duguri, është për bukurinë që nuk shëmtohet sepse është aq e madhe, është stër madhe, sa nuk ka asnjë shëndit ta konkurrojë. Ti sapo kalon llogaranë hedh syt, e kupton, është vështirë të bjerë në syt, të drejë vëmendjen shëmtije përpara sa që të shpaloset shumë. Disa fshatra nuk janë prekur fare. Për herë të parë si vjet zbulova Himar fshat, nuk kisha qenë asnjëherë në Himar fshat. Edhe, duhet shkosh këtë verë dhe edhe çunat që janë këtu, kur të kalojnë të ndalojnë atë. Është ndarë nga qyteti, unë nuk e di ku jetojmë, si nuk e dinim këtë gjë. Ashtë dhjën. Po, se ne kemi mëndjen të themi që ishim Paris. E di si ishte a një marë fshat. Nuk e ndër. Gjeta dhe një lokal shumë të këndë shumë aty. Është pothuaj se i zbrazur, nuk jetoj njerës, 2-3 familje. Shtëpit për shkak të ati ligjit pronave janë shumë komplikuara. Po do ishte fantastike të bëhet diçka me fshatin, si që të zhvillohet. Më po të vendosësh violinat edhe atë aromën e shijen e vajit edhe aromën e hudrës, siç e bëjnë në Puglia dhe në Itali, as nuk ka të krahasuar. Është shumë i bukur dhe ta sugjeroj të shkosh. Fshatrat nuk janë prekur. Është verë tash. Për fat të mirë. Është rradha ime. Po. Unë i kam arruar pyetje që të mbrojë, se i bëra që mbrëm, edhe... Edhe unë, jo, të mjetë, edhe unë s'për i kujtoj tani që të kam bërë, po... është më e dobishme për njerëzimi një jetë hargjuar në mënyrën e Nën Terezës, apo një jetë hargjuar në mënyrën e Angela Merkelit? Tani, është e vështirë t'i krahasojmë njerëzit me Nën Terezën, sepse, për dy arsye, para se Nën Terezën e kemi shqiptare, është... Dalim të simbolet, se po flisim për simbolet. Është një simbol që na bën krenar. Është një grua jashtëzakonshme. Unë kam lexuar disa shënime edhe të Azef Plumbit. Edhe ai e përshkruan shumë bukur atë vizitën e parë të saj në Tiranë bashkë me sekretaren e saj dhe bisedat që bëri dhe prishmërinë që kishte pasur. Një nga ato personazhe që do doja ta kisha parë nga afër, por nëse më bën pyetjen dhe pyetja është cila do ishte një jetë më e dobishme për shoqërinë. Për te adhurimit, admirimit edhe për uljes para asaj figure, siç është Nën Tereza, unë do zgjidhja një politikane se Angela Merkel, sepse bamirësia nuk e shpëton botën. Po të ishte për të, vendet e varfra nuk do ishin më të varfra, do të ishin të pasura. Botën e shpëtojnë politikanët e mirë. Ose e varrosin. Ose e varrosin ata të qindë. Dhe po ta vëshre Angela Merkel që ndroj në pushtet nga 2004 deri në 2021, në shtendën pushtet, sigurisht e ka dorëzuar, aty ka, do të zhvillohen së shpejti zgjedhje, janë të gjelbrit në Gjermani që po përparojnë, ka zhvillim atje sepse është e tillë shoqëria, por do kisha zgjedhur gjithmonë një politikane aq të mirë sa Angela Merkel. E kam njohur veçanërisht në vitin e pandemisë, ishte e zonja të bënte gjithmonë atë që s'po e bënte asnjë lider tjetër. E kam adhuruar ashtu si një gjyshe. Tani në fund iku nga shumë dori situata nga kontrolli tani në fund.
Tani, shiko, politikanët... E kapi prapë. Politikanët, edhe herë të tjere e kanë dalë situata, jashtë kontrolit, ajo është gjykuar edhe për marrëdhënien e saj me babain e saj, liderin e partisë Helmut Kohl, të cilin metaforikisht e vrau, apo jo, kështu që i ka bërë aksionet politike, po dalin të kjo që nuk vjen pushtet pa bërë një akt të madh dhe pa u lodhur. Por ishte grua dhe politikane që e bëri Gjermanin vetëm më të mirë, dhe dha dhe një model dhe na mëson dhe ne çfarë është e mira, sepse ne mendojmë ndonjëherë duke jetuar këtu mes njëri tjetrit, dhe nuk fillojmë po ta vësh re jemi imunizuar nga disa cene, nga disa huqe, dhe papritur kur shikon dikë tjetër që po bën diçka që ti as nuk e mendon, kupton që je gabim. Dhe Angela ishte një leksion, është leksioni për hershëm, po më pëlqeu dhe ai fjalimi që mbajti për Helmut Kohl, për shumë, kur vdish në 2017. Mua më ka bërë përshtypje përveç shumë gjëra të tjera, në ballavaqimin që Merkel i ka pasur me disa politikanë burra që janë edhe pak çuditshëm, si Trumpi, Felavien. Se me Berlusconin atëherë që... Berlusconi. Po ka qenë edhe një politikan, nuk e di nga një vend i madh musliman, ai ishte në Gjermani dhe ai tha diçka mizogjine, kundër grave. Edhe, mi po kjo reagon me një elegancë. Natyrshmëri biologe. Shpreha fytyrës kësaj ndryshon shumë pak, po me gjithë ndryshon shumë pak, ajo pak i mjafton të leshikusit për të lexuar, për të interpretuar atë ndryshimin e shprehjes fytyrës. Ajo ishte me këtë gjë më gjepste. Po, edhe ma të thjeshtësinë e saj, pushimet në hotel me 4 yje gjithmonë. Janë mesazhe që duhet i japim politikanët. Dhe duhet një Angela Merkel këtu. Unë nuk jam 100% dakord me shumë gjërat asaj, sepse... Nëse, kështë masazgjesë më abendin. Po mund kemi njerës që t'jemi 100% dakord. A kemi nduar të ikësh nga Shqipëri. Unë jam 61 vjeqë. Mund t'i ikë, mendoj i punë, mund t'i ikë, mendoj i punë, po jo, jo t'i ikë për fare. Po qa punë për shumë mund bështë jashtetit? Si themi akoma në jashtetit. Jashtetit, po. Shtetit. Jo, në faktu në themi jashtë Shqipëris, jashtë vëndet. Nuk e përdojnë me jashtetit, sepse e kam korrigjuar shumë. Po, unë kam thënë jashtetit në pyetje? Zbesojnë, se e njo vetën. Jashtë Shqipëris. Nga Shqipëria. E pra, se kam thënë ashtë. Punë nga më ndryshmet, nuk e di. I punë Strasburg, Bruxelles, Gjenevë, ku ka institucionë ndërkomtare. Mund të bëjë i punë. Edhe më tishe interesante, jo, mësi që kjo... Monotonia që ofronë burokracia edhe administrata përgjësi. Zorëse, mund tjetë interesante. Interesante është vetëm Shqipëria. Nëse do t'jesh i qetik, por nëse do t'jesh në një jetë interesante, rikëtu. Jo, Shqipëria sigurisht, unë kam edhe miqë të huaj, më thonë, që Shqipëria është interesante. Për mua nuk është aq interesante sa është për ata, sepse ata është një gjë e re, për mua është një gjë e stërnjohur, por arritë a kuptojë që Shqipëria... Vërtet e një Shqipërin? Vërtet e ke njohur Shqipërin? Më gjenë më ndja që e njohë, po. Bravo, shumë një. Më gjenë më ndja. Se Shqipëria më të gjithmonë surprizusa. Më tepër nga leximet se sa këshu të kam vënë këmë kudo. Nuk e se kam shkelur kudo, po e njohë nga leximet. Kush ka shkruar mirë për Shqipërin? Për Shqipërin, o. Kjilat leximet, do më thënë, do sugjerojë. Shqipëria është zbuluar nga të huajt, mos e hapë, pa mbaruar në të këtë. Jo, do të ambaj thjesht po e bëj gati që të mos më humë kopës pastaj. Shqipëria është zbuluar nga të huajt në fillim të shekullit të 19, kur grekët u zgjuan dhe filluan protestuar të rebeloshin kundër Osmanëve, Europa u bë kurështare dhe erdhen të shifin pasarësit e Eskilit edhe Platon. Po erdhen, u kurëzuan dhe për më pas për Alipa Shtepelena, nuk ka patur. Mirë po zbuluan sojnë e shqiptarve për cilin nuk dini gjë, edhe zbuluan edhe këte kanë theksuar për të që nga Bajronin, që nga Tjemirat, edhe Pukvili, unë janë shumë atorë. Edi Durami është vonë. Pak më vonë është në 1920. Pas 1900. Më pas, më flasë për 100 vjetë më herët. E kuptaj, jenë në 1900. Po ka geologa të tjere, ka diplomat, ka ushtarak, ka loj njërë që lështime. Po besoj kanë uftuar që në kote Skënderbeut. Aj është momenti, po nuk i kemi të shënuar për fatë të keqë. Dëshmi të atërë është me si zorë të gjendën. Edhe këtë qështjen e shk Nuk kemi pas kulturë kishtare, s'kemi pas kulturë shtetërore, gjithë që të tjerë të kanë pas, sërbët të kanë pas, grekët të kanë pas, sepse grekët ishin grekë,
Kështu që. Edhe tani që na jep mundësia të shkruajmë, shkruajmë keq ndonjëherë, jo të gjithë, se ka edhe shumë të mirë që shkruajmë. Pyetja e Muçit, të njerëzit ju tërheq më shumë inteligjenca apo ndershmëria? E tani të dyja bashk bëjnë njeriu perfekt. Njeriu në dur e bën ndershmëria. Kështu që edhe po nuk je inteligjent, për mua, nëse jam e detyruar të bëj një zgjedhje Muçi, do kisha zgjedhur gjithmonë mes një inteligjenti dhe një të ndershmit, se ka shumë inteligjent që bëjnë dëma të mëdha dhe një inteligjencë e udhëhequr nga një shpirt i zi është mund të rezultojë fatale. Po ka shumë të ndershëm që sa inteligjent që si ofertë nuk të provokojnë, le të themi, vibrime, nuk. Tani varet për çfarë duhet ta pëlqej këtë njeriu. Është kuptimin e një marrëdhënie pune, një marrëdhënie dashurie, në çdo lloj marrëdhënie. Jo, më ndershëm, ndershëm, nuk ka problem, nuk dua të vibrohem aq shumë ama të lutem. Keq. Po te një njeriu publik, ti çmo më shumë që nuk e njeh, do ndoshta se për ta njoh kur. Çmo më shumë njerëj inteligjent apo njerëj që shëndet. Të dyja bashk, të dyja bashk. Mhm. Por një njeri publik s'mund të jetë edhe jo inteligjent, por kur i ka të dyja bashkë është mirë. Kur është thjesht inteligjenca dhe nuk është i ndershëm, me rezerva e kam. Varet deri ku e ka atë malinjitetin. Unë po mendoj tani Kazhani, çka ka parë mua, më fjalë ka parë ndershmërinë apo inteligjencën? Ti ke të kombinuara, mu që i ripa mera, yes. Riqet. Yes. Një kafe me Ismail Qemali që malë stafën apo Jusuf Rionin? Sa e mirë që jam, ti më bëm pyetje për bashën, unë shih çfarë pyetje është kam bërë. Jo, doja të bëj. Sa gocë mirë që jam. Jo, pyetja është shumë e mirë. Bëj çka kam, bëj. Jo, jo, Jusuf Rioni i përket kohës time, edhe unë për njerëz të kohës time e kam kur ishte më të vogël. I përket, le të themi, ai gjenerat tjetër, po që ka jetuar në tjetër kohë, ka qenë bashkosi, bashkosi. Sigur që do prirësha ndaj dy të parëve. Ëh. E do veçoja të Qemalin e parë, Ismail Qemalin, jo Qemal Stafën, sepse ky ka qenë personazh shumë interesant, dhe ka qenë një mikstur, një kombinim i Orientit me Perëndimin. Edhe do doja të zbuloj edhe ai çfarë marrëdhënie kishte me Shqipërinë, çfarë mendonte ai për shqiptarët, se kam përshtypjen që ai thellë ai mendonte keq për shqiptarët. Vërtet? Po ai nuk e ka shprehur të gjë, se ai ka qenë për mua ka qenë diplomat i përsosur, edhe po duhet të jetë, kupton, edhe nga mënyra si rrodhi karriera politike këtu, ishte shumë. Po, 2 vjet që ndroi dhe iku. Shikoj, iku, ne nuk kemi shumë shënime për këtë, po që në internim në Nis për shkak të një situate mes Turqisë dhe Greqisë në atë momentin kur pa që ishte vështirë të bëje shtet. Po ndoshta ka qenë burri zgjuar, ishte i pari që e kuptoi se si shteti është bëje shtet në. Ai ka lënë një libër. Në anën tonë. Një autobiografi të tij. Nuk e di as për këtu në Shqipër, ne kam në idealist. Po kalon edhe aty ka goxha. Jo, ne jemi në fund çuri, po do të kalojmë shpejt e shpejt. Po, i kalojmë shpejt e shpejt. Nuk ju bezdis pushteti e protagonizmi publik i ambasadorit amerikan. Është pyetje. Nuk ju bezdis. Nuk ju bezdis, e kuptoj, nuk ju bezdis. Unë lexova siç është e vërteta që nuk më bezdis, se do isha snobe ose e pa ditur të mendoja që do më shqetësonte mua protagonizmi i një ambasadori amerikan në Shqipëri, kur është vetëm për të mirën e shqiptarëve. Ishin tek Ismail Qemali dhe po them që ky vend nga fuqitë e mëdha i është përcaktuar fati, jemi shumë të vegjël, mos të bëhemi snob tani dhe të fillojmë të shesim dëngla për fuqi që nuk e kemi, për mundësi që se kemi, edhe të sfidojmë edhe të themi çfarë kemi ne, kush jemi ne pa ata. Ku do ishte Kosova pa ata? Ku do ishte Shqipëria pa ata? Për mua, sigurisht nëse një ambasador do bënte një gjë kundër Shqipërisë, pa dyshim, do të ishte famkeq, asnjë nuk e do e donte, po njerëz që përveshin mëngët edhe maniten me këtë vend edhe duan që të japin një kontribut, i respektoj, i dua dhe them që është më e mira e mundshme. Po dua ta mbyll vetëm me një gjë se unë e kuptoj pse ma bën pyetjen se është krijuar një mod këtu të tregojmë më vetësi dhe sikur ne s'kemë nevojë ç'është kjo që rendim pas ambasadorëve, se ky vend s'bëhet nga ambasador, sigurisht më ky vend bëhet nga ne. Problemi është që mund të ishim më keq nëse s'do kishin qenë ata. Po dëgjoja gjatë fushatës se sigurisht
si në Tirana Post, më duhet të ndjekin çik edhe ekranet, jo se kam ndonjë pasion të madh ti shoh debate televizive. Dhe ishte një analist që nuk do t'ja them emrin, se nuk më pëlqen të flas me emra, që vazhdimisht thoshte, po ç'është më ç'është kjo puna, ç'na duan, ç'a janë këto ambasadorët, ç'pun ka ambasadori amerikan që shkon këtu, ç'pun ka ambasadori amerikane, po ç'a janë ambasadorët, po jemi ne. Kurse ç'ndodh një situatë dhe i njëjti njerëj e dëgjoja që zihemi diku seriozisht, po vetëm këtë frazë i kapa dhe qesha, i thoshte, ku është ambasadori amerikane, pse nuk reagon për të, kështu që, edhe vetë ata e din që e thonë për snobisa. Si e prashkuar në Tiranë në mandatin e tretë, dëgjoj, jemi në fund të bisedës tonë. Qëlloj pyetja. Jemi në fund të bisedës tonë, edhe, e Tiranë në mandatin e tretë, vetëm në qofse oferta që i ka bërë opozitës merë një përgjigje, në këtë rast do bëshin disa reforma që nuk do ishin merit vetëm e Tiranës, po do ishin merit edhe opozitës, do bëshin disa reforma të rëndësishme, që ose do bashkëpunonin në çdo formë të mundshme. Për shqiptarët gjithmonë. Për shqiptarët, për Shqipërinë, për shqiptarët. Të përfitojmë ne. Merita e Tiranës është që e ka bërë të ofertën, mua më pëlqen fati që ka bërë ofertën. Mirë, po e ka bërë ofertën, domethënë kryetari i një partie që nuk dieta do jetë aty dhe kam përshtypje që do gjej përgjigje negative. Por në qëse do gjithë në përgjigje pozitive dhe do ndërtonim bashkë një loj koncerti për të bërë 2-3 reforma për 2 vjeta, për 3 vjeta, për 4 vjetë, për mua do ishe i gjithë mirë. Dhe pasa pisa tjetëre mandatit të Edi Ramës, a i ka ca andrë, sepse ka njësa ca punër të mëdha, pëton, aeroporti Vlorës, apo porti në Durës, dhe shpresojnë që në arkun e 4 viteve ose të tjenë të finalizuar, ose të tjenë drejtë fundit. Edhe ato ndoshta mund të japë një lloj impakti zhvillimit ekonomik të vendit. Mirë, po ato janë letra akoma dhe nuk jam gjendur të flas. Ishte shumë kënaqësi, po shumë kënaqësi që të pata këtu në programin tim. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi dhe më pëlqeu dhe televizioni, ju ecë të mbar edhe serioz dhe të ndershëm. S'ka problem, jo shumë inteligjent, të ndershëm. Okay.